Përshëndetje të nderuar miqtë e mia, ku po ritakohemi sërish së bashku, këtë herë për të ndarë historinë e radhës. Do të flasim për një histori realisht të një djali të ri, 25 vjeçar, por siç duket, bagazhi i kësaj historie është goxha i gjerë. Është një histori personale që dua të ndaj me ndjekësit e mi. Jam i bindur që dikujt mund t'i ketë ndodhur një situatë e tillë. Dikur dikush më thoshte, Leopardi nuk e ndryshon do të ngjyrën e tij. Dhe në fakt kishte të drejtë sepse ne jemi këta që jemi dhe nuk ndryshojmë dot për dikë që do të na bëjë si do ai ose ajo. Unë isha vetëm 17 vjeç. Kisha 3 vite që jetoja me familjen time në Gjermani. Këtu kisha shoqëri, shkoja në shkollë, isha i angazhuar me aktivitetet e ditës. Kisha pasur kontakte me vajza, por nuk isha dashuruar asnjëherë me zemër. Flisja shumë, po kur nuk isha i dashuruar marrëzisht. Një ditë një shoqe më pyeti nëse dëshiroja të isha pjesë e një grupit në WhatsApp. I përgjigjem edhe i them po. Hyra në grup dhe aty kishte shumë vajza edhe shumë djem. Të gjitha vajzat shkruanin dhe përshëndesnin njëri tjetrin. Sa herë të hynte një djalë, unë i përshëndesja dhe të gjithë më kthyen përveç një vajze e cila vetëm shikonte dhe nuk përgjigjej pothuajse kurrë. Hap foton e saj dhe ishte një vajzë shumë e bukur, me buzëqeshje shumë tërheqëse dhe sy të zinj. Sinqerisht më pëlqeu shumë, kështu që vendosa t'i marr numrin nga grupi dhe t'i shkruaj në privat për 2 javë me radhë. Ajo i shikonte mesazhet, por nuk më kthente përgjigje. Pas 2 javësh, vendosa të mos i shkruaj më, sepse mendova se mund të mos kishte të njëjtin interes si unë. Pasi ajo vuri re që unë nuk i shkruaja, më ktheu mesazh dhe filluam të flisnim çdo ditë. Madje edhe në telefon. Çdo gjë ishte aq perfekte sa çdo moment e adhuronim fort njëri tjetrin. Aty fillova të kuptoj çfarë do të thotë të duash dikë me zemër, sepse doja vetëm të isha me të në gjithë kohën. Por kisha diçka në zemër që më shqetësonte pafund. Dhe nuk ja kisha thënë akoma. Ishte fakti që unë i përkisja komunitetit egjiptian. Kisha frikë t'ia tregoja, mendoja se do ta humbisja nëse unë do t'ja thosha këtë të vërtetë. Gjithsesi vendosa ta shpjegoj me shumë kujdes. I tregova se kisha kaluar një fëmijëri të mirë. Nuk ishim as të pasur, por as të varfër. Që ajo të mos kishte idenë e keqe për mua për faktin se i përkisja këtij komuniteti. Ajo buzëqeshi dhe më tha se kjo nuk do i pengonte kur lidhjes së tyre. Kjo gjë më bëri të ndjesha shumë edhe më shumë i sigurt. Kaluan 3 vite. Dashuria jonë rritej çdo ditë. U takuam 2 herë pasi unë nuk shkoja shpesh në Shqipëri, por flisnim shumë gjatë në telefon. Vendosa t'i tregoj familjes time që kjo vajzë ishte serioze për mua dhe dëshiroja që ajo një ditë të ishte nëna e fëmijëve të mi. Familja e dinte, por prisnin që shprehja hapur unë asaj ndjenjat e mia. E njëjta gjë që bërja edhe ajo me mua. Ajo u tregoi familjes së saj që kishte njohur një djalë dhe ishte serioze me mua. Familja e saj në fillim ishte shumë okay me këtë vendimin, por ajo i kishte treguar vetëm mamasë së saj që unë i përkisja komunitetit egjiptian. Por mamaja nuk kishte problem. Madje më tha që nëse ne ishim të lumtur me njëri tjetrin, ajo do të mjaftonte. Ndërsa babai i saj ende nuk e dinte këtë gjë. Një ditë më merr në telefon mamaja e saj dhe filluam të flisnim. Ishte një grua shumë e sjellshme. U kuptuam shumë mirë dhe bisedonim rregullisht. Çdo gjë shkonte për bukuri. Mamaja e saj më donte shumë dhe unë gjithashtu kisha komunikimin më të mirë me të. Ajo më tha se kur të vija në Shqipëri, do të donte të më takonte bashkë me bashkëshortin e saj për të më njohur nga afër.
sigurisht që pranova. Pas disa javësh, erdha në Shqipëri dhe u takua me prindërit e saj. Kaluam mirë, baba i saj krijoi përshtypje të mirë, por nuk e dinte se unë i përkisja komunitetit tjetër. Kur gruaja e tij i tha, ai reagoi: "Mirë, por dua të të them diçka. Ai i përket një komuniteti tjetër." Nga ai moment gjithçka ndryshoi. Ai u bë armiku numër 1 i listës dhe i lidhjes son. Filloi të adhunonte fizikisht vajzën e tij që të mos ishim bashkë, madje edhe gruan e tij sepse ajo ishte në krahun ton. Gjithçka filloi të ndryshoi si me magji. Unë nuk dija se çfarë të bëja. Ndjesha keq për faktin që i përkisja një komuniteti tjetër, e ureja veten për këtë dhe fillova të mendoja çmendurisht. Nuk mund ta mendoja ndarjen me të. Mamaja e saj luftonte çdo ditë për marrëdhënien tonë, por nuk ja doli. E dashura ime po vuante shumë. Asaj nuk i pëlqente ndarja, por kishte dhunë psikologjike dhe fizike. Flisnim fshehurazi, por nuk mund të ndaheshim. I thash që të vinte me mua dhe të largoheshim bashkë, por ajo kishte frikë. Baba i saj e kërcënonte se nëse e bënte këtë, nuk do të ishte më vajza e tij dhe do të kishte probleme serioze. Ndërsa mamaja e saj e bekoi lidhjen tonë dhe na tha që e kishte të vështirë, por nuk mund të shihte vajzën e saj në gjendje psikologjike të keqe. Unë dhe ajo filluam të ndjeshim të vdekur për ndjenjat tona. Duhej të hiqja dorë përfundimisht, madje e ureja veten aq shumë sa vendosa të pi acid pastrimi tualeti për të marrë jetën time e të mërshme. Për fat të mirë nuk ndodhi asgjë serioze, sepse kalova kohë në spital dhe mora ndihmë mjekësore të specializuar. Ka kaluar shumë kohë, por akoma ndjej për atë. Kam dëgjuar se është penduar dhe do të jepte gjithçka për të kthyer kohën pas, por tashmë është shumë vonë. Unë pas një kohë njoha dikë tjetër e cila tani është nëna e fëmijëve të mi. Pavarësisht gjithçkaje u fejuam dhe u martuam, por nëse dikush më pyet nëse e kam dashur ndonjëherë me zemër, përgjigjja ime do të jetë po, sepse e doja shumë. Dua të them që ne jemi njerëz. Nuk kemi faj pse jemi të tillë, në fund të ditës të gjithë jemi njerëz. Në fakt kjo ishte historia e këtij djalit 25 vjeçar. Unë dua të them një mesazh në këtë histori. Dua të bëj një apel pa marrë parasysh se kujt komuniteti ne i takojmë, mos bëni ndarje tek fëmijët, tek njerëzit të cilët janë me ngjyrë ndryshe. Nëse ato janë me ngjyrë ndryshe nuk do të thotë që nuk janë njerëz. Edhe ato dinë të dashurojnë, edhe ato dinë të japin lumturi, edhe ato dinë të bëjnë të lumtur. Andaj le të investojmë në dashuri dhe jo në paragjykim.